Bomba, Egli Tako prek vetullat, por ngre gjithë rrjetin në këmbë. Moderatorja që po çmend Instagramin. Egli Tako nis tetori me një ndryshim të guximshëm. Moderatorja shfaqet më joshëse se kurrë. Muaji tetor ka nisur me energji dhe rifreskim për moderatoren e njohur Egli Tako, e cila ka bërë një ndryshim të dukshëm në pamjen e saj. Në një postim në Instastory, Egli ka ndarë me ndjekësit një moment nga procesi i microbladingut të vetullave, duke zbuluar se po i kushton vëmendje çdo detaji të bukurisë së saj. Me këtë ndryshim të vogël por të efektshëm, moderatorja duket më e freskët dhe më elegante se kurrë, duke tërhequr menjëherë vëmendjen e fansave. Fillimi i tetorit sjell gjithmonë diçka të re. Duket se na thotë Egli me këtë lëvizje të bukur dhe të rafinuar në lukun e saj. Abonohuni në kanalin tonë për t'u informuar për të rejat e fundit nga jeta e yjeve tanë shqiptarë duke ndjekur kështu lajmet e minutit të fundit.